Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje, dokar, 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 dokar. Dokar, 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 hape, hape. Dokar, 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 dokar. Dokar, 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 dokar. Qa s'ka shqiptar tu? Dokar, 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 dokar. Dokar, dokar, dokar. Dukar, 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 dukar. Këtu ishin ca shqiptar, unë në fillim, pra në ullë mrapa. Dokar, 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 dokar. Dokar, dokar. Dokar, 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 dokar. Dokar. Dokar, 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 dokar. 1000 pikë do jam pikë, 1000 pikë, 1000 pikë, 1000 pikë. Shumë kohë kjo nuk vjen këtu edhe sonte erdhe dhe shikojmë. Ç'a bëhet? Po nuk ka më ashtë gemero. Autobus full me kallama. Vetëm kallama ka. Hecëm, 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 hecëm. Shumë kurva ka në fshat, Mero. Shumë kurva ka këtu, për zot. Kush do kurva, hajde në fshata. Ma shumë kurva në fshat me rob. Edhe të gjithë ishin vogël, për zot. Gjithë të kurva vogël në autobus janë, për zot. Ah, qifsha robt. Ata janë greke dhe, dhe unë jam, po. Hajde, 1000 Janë edhe vogël. 1000 pikë follow. O njerëz, tashi nuk bëhet kështu. Unë jam këtu vetëm për gifta. Dua lek, s'kam lek. Ju lutem, kush ka mundësi gjuni diçka dhe bëni live. Ju lutem shumë. Unë tashi jam mërzitur, hajde. Po ti çaje, unë jam vajzë shumë e mirë. Ato shkojnë aty me shoqet. Tre lule, tre lule. E shikojnë çunat edhe ato vetëm për të hi. Ato çunat tallin karin me atë, ma janë të vogël, ato nuk e dinë çfarë është dashuria o njerëz. Do më thuash ti. Ato flasin grekut, ato kallamajt flasin, oh, unë kam qik këtë, ajo ka cicat e madhe, bythë. Ato bëjnë ma bet vetëm kari pidhe, ato nuk e dinë çfarë është dashuria o njerëz. Ato se dinë çfarë është jeta ma. Unë jam 28 vjeç, ato ma han mutin ato janë Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. S'kena lek për avion. Dy lule, dy lule. Vu, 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 ton shakarin zemër. Ishli bedish. Ishli bedish. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, ton shakarin. Zvicerian. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Një kë keni follow dhe surprizë në privat. Dy lule, dy lule, sa që e ka tërsliku mal sot. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Dy lule. Po kaloj kohën rrugëve, unë mja mos më çakaren. Qa do bëj, ti bi me dorë, një orë tani. Bravo, bravo. Bravo. Mund të me gjysh një pistolet, një Galaxy. Ju lutem më njerëz, gjyni të Lune, shkojnë. zemër, 1000 pikë keni follow. A të vre çuna goca gjyni në EG. O Florian, faleminderit. Forca. Rujt Zoti. Faleminderit shumë për lule. Hajde, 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 1000 pikë, 1000 pikë surprizë. Një kë surprizë. Thank you. O njerëz, hajde, kush ka mund të gjeni diçka dhe Forca, bëni 1000 like, pikë keni hajde. surprizë, grupi. Kush i ka Atë një të kë? shmagut. Po i hongë shakarin. Ku janë çunat? Ba, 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 ba. O njerëz, gjeni në EG. Kare, pa të gjuhin kare. Kush ka mund të gjeni diçka? Tani na gjithë vdekje e kam. Forca, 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 hecim. Atë çuna goca, atë zemër të më dhe shpirt, atë gjeni në EG, ju lutem. Hajde. Hajde, hecim, hecim, hecim. Këtu është mali, këtu është shumë mirë ta vish me dashnore dhe me dashur dhe të bësh Do shkukam nga dashuri. Këtu në mali, këtu Do hy është vetëm 5 herë në ditë. him për një vend, kjo është vend për të hi, merë. A, Bëj shaka se si muja. A, mu bëva për ju. A që do vi dikush të gjej diçka, hajde, ju lutem. Hajde Hajde, çuna hajde, hajde, goca. 1000 pikë, 1000 pikë, 1000 pikë, kush e ka një kë? Kush e ka një Qa kë? koment? Kush e ka një kë? O tigri, o njerëz, ju lutem, me gjuni në EG, hajde. Dubai. Hajde çuna goca. Një kë. Kush e ka një kë? Je bërë me kesh, po, po. Unë jam vetëm. Një kë follow, follow, follow. Mërzitur shumë. Ama gjuni në EG, Allah, hajde. Zot na ruaj. Dua lek, dua gifta, hajde. Vjen ajo ditë, jo, nuk vjen e fat për mu. Tani fillojnë dramat. Tani fillon dajakuri. Seria. Ama gjuni në EG, hajde. Shteti i ri, kari i ri. A, shqyqyr. Hec, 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 grupi, hajde ne. O njerëz, hajde, do vi dikush të gjej në EG. Ju lutem. Kush do jetë lumadhe. Forca, forca grupi. 1K keni follow zemrat e mia, 1K, 1K. Ah, dhe më gjumi në e gishin. Shteti i ri, muslimon i ri. Faleminderit. Jena goca fetare. Hape me lule, hape me lule, se që kam dëshima. Po qa kurva? Që kam dëshima këto, që kam për qimë byth. Hape me lule, lule, lule. Lule. O njerëz, hajde vetëm lule, lule, lule. Kush ka mundësi që luta, hajde. Isha po hani dru. Ne dru të ri. Lule, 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 lule. Ama gjunjë në ege, hajde, hajde. Hajde të marrim lule, hajde. Lule, lule. Bravo, Jusër, bravo, të rujtë zoti. Lule, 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 lule. Hajde çuna, hajde. Kush ka mundësi në ege? Zemrat e mia, është loja me lule. Është loja me lule. Hajde vetëm lule. Lule, me lule, me lule. Është loja me lule. O njerëz, vetëm lule është loja, hajde. Uh. Është loja me lule. O, oh, Gjimi, faleminderit. As lule s'kemi. Nëse ke mundësi me gjuni kësë rëtë. Të lutem. As të blok. O, Deda, të rujtë zoti, o Flori. Faleminderit. O, Deda, na gjyne një pistolet, o zemër. Na gjej një pistolet, bëj një 2 euro, paguaj ato buzën. Hajde deta lule. Kush ka lule? O Gjimi, faleminderit shumë, të rujtë zoti, faleminderit. Lule, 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 lule. Po kush do me kap atë lule? Hajde, nuk duhet lule. Ato buze, janë pasagjerë. Lule, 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 o njerëz. Faleminderit po, shumë. Po, Shqipëri. Ato buz nga Kroacia. Faleminderit shumë. Tre lule, tre lule, hajde, kush ka tre lule, tre lule, tre lule. Tre lule. Thank you. Oh, faleminderit eh, shumë, po, edhe dy, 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 edhe një, një, një lule, një lule. Një lule, një lule. Esi o deda, pri o deda, dy lule, dy lule, dy lule. Kush ka një lule, hajde. Edhe një, edhe një, edhe një. Gjimi, faleminderit edhe user. Lule, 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 nuk, nuk janë këto pisliqe. Faleminderit shumë. Lule. Po ka bigjuj lule me kurvë, jo këta. Lule, lule, bravo. Po Gjimi, faleminderit. Lule, lule, i po deta më shi Europë, bravo. O njerëz, hajde, hajde, hajde. Hajde mos e po më rrajtë të kurva që Ashtë po shka mra unë sot, Bravo, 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 ata njerëz, bravo. Çmena plas kare, do nxjerr lekë. Kush ka një lule, një lule akoma, kush do më kap një lule, një lule, njerëz, një lule, hajde. Një lule. S'po më vjen një me një surprizë për qamet. Për qamet nuk vjen. Gjimi, faleminderit. Hajde. Kjo më ka rruta, sa i live-in kësaj të Forca lule, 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 lule. Njerëz, hajde, kush ka akoma lule? Lule, për shtyp në një pëtashe. Lule, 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 Po ikë kare. O njerëz, hajde, lule. Lule, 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 lule. O Megi, ta çova live, Megi. Më ke shirop, Megi, më ke shirop, ke dy javë. Ke dy javë. Galerinë e ke mush zemër. Të kanë gjujt njerëzit. Mos më le pa bukë shpirt. Jam mes rrugës o zemër. Jam Hajde më gjuni lule, hajde, të bëj pak lek, hajde, ju lutem. Kam zemër shpirt. Do bëjmë një barikadë. Ben, hello Ben. Do surprizë Ben? Do surprizë Gjimi të rujt shpirt, o Megi shpirt, Megi. Faleminderit shumë. Megi do vdes për bukë, Megi të tëm ke dy javë, më ke lon pa bukë. Kam zemër, kam motër. Vazhdo shpirt, të Bravo, ai, ai ka gjutur shumë lule, bravo, i rujtë zoti. Kam zemër, kam shpirt. Po njerëz, hajde, më marr një lule, hajde. Të lutem. Hajde lule, lule, o Megi, të kam zemër, o, se të kanë gjujt njerëzit. Ta kam pa galerinë, o, mos kujto se nuk të shafën ty. Hajde lule, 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 a Megi. O Megi, mos më Po njerëz, kush do viti gjyna i lule akoma, hajde. Po të më mutin. O Megi ime. O rrushi jem. O Megi ke dy javë. I kam numru ditët. Dy javë. Hajde moj lule. Lule, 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 lule. O Berti, ua Berti që ka gjallë Berti, o Berti. Hello. Kush Megi? Më hiku Megi apo më duket mu? A më bëjnë sytë mu? Gjimi të rujtë zoti, faleminderit. Më bëjnë sytë, hiku? A ja këtu që ka. 7 euro kishe gjujta sot e një shok në darkë. A, po Megi ke shirop, ty kanë gjujt galaksi. Kanë gjujt Mihelma. I ke shirop ke dy javë, s'po gjuke mo ke unë, varë karen. O Berti, Po si e njerë, Berti? sa i deni, isha të bëj lek sonte. Sot Amerika, mirë. Na respektoj herë Berti, na respekton. Jam shoqja Arlit, unë Arlin e njoh një të reale unë. U martua Arli, vetëm unë kam ngel beqare. Vetëm unë. Më respektoj herë Berti, aman. E pi kafe me lekë të tuja me Arlin do ta paguaj unë. Po qa shoku mu, ke ke shok ti me, ke ke shok ti me. Po, po, për sotin, po. Po. Se s'mund të flas tu se jeta vetë privata, kupton. O Gjimi, Me e faleminderit. gjimnasin mund. Atë çuna, hajde, O hajde, më Berti, të marrë më goja. respektosh i qik të kam zemër, për zotin. Atë gjunjë kapele, S'më do njeri pistolet, mu, mu parfum, burra tërë. galaxy, tren, Shqipëria. avion, bravo Gjimi. Që që gifteri im ti herë dikur. Aman o Berti, të lutëm, të lutëm, të Po lutëm. njerëz ju lutem, me gjunjën e këtë bukur, më bëni një surprizë, hajde, gjunjë një avion, një tren, një pistolet, një galaxy, një balen, O hajde. Berti, atë keqen Atë në ti çuna o zot. goca. Keqen në ti o Bert. Kush ka mundësi, O hajde. Berti im, futi një avion në zemër. Të paguaj lekët ato buzit, një avion ose një Ferrari e paguaj. Me një Ferrari paguaj ato buzin. Isha të gjujnë diçka, zot, se s'kam lek fare. Për zotin, me një Ferrari paguaj ato buzin. Si jam, si qenë. Shife. Si barbone jam, për zotin. Kam zemër. Res, dua gifta. O Berti, Kush ka mundësi dëshirë me dhimoni. faleminderit, Gjuni faleminderit. në igre dhe bëni like, hajde. O Bert tërbo, ja Bert tërbo. Hajde. Futi pestën o zemër, futi pestën. Mos rike dyshi, treshi. Ngrije Nëse nuk keni machin o gifta të zemër. paktën bëni like, a. Atë keqen unë ty. Ah, hajde. Për zotin me një Ferrari paguaj ato buzin. Për zotin. Sa është i shtrenjtë ky. Të lutem, Unë kam kef zemër. vetëm gifta. Vetëm lek. Please. Po njerëz, do gjuni diçka, hajde, do marrim edhe këtë lojë. Hajde, kush ka tre lule apo tre Somebody wants me in my life. Leta një galaxy, diçka. Po gjuni në e gemo, hajde, mos bëni kështu. Ma morën sysh. Tre lule. Hajde. Tre lule, tre lule. Hajde edhe dy. Kush ka bravo. tre lule? Edhe një. Apo diçka Edhe një, edhe tjetër. një, edhe një, edhe një, edhe një. Hajde. Aman o Bert, aman. Aman o Bert, nize motorrin një herë, nize motorrin. Edhe i Hajde, ore lule. njerëz, gjuni diçka, ju Edhe i lule, edhe i lule, edhe i lule, edhe i lule, o Bert, a je këtu? S'kam bateri. Tre, dy lule. Berti, një Ferrari të paguaj autobusin, hik, hik direkt, të lutëm, please, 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 please. Please, and follow me back. Follow me back, please. Ama një Ferrari të paguaj autobusin, për zotin. Ama në të paguaj autobusin. Shtype, shtype dhe hik. Shtype, o Bert, tash i do me mlosi muti mu. Po shtype, o Bert, shtype. Ua, më ngeli autobusi pa paguajt. Shia rot. Ngeli autobusi pa paguajt. O Bert, shtype i herë, o vlla dhe ik. Shtype një sekondë është. A, se s'kam fat njetë unë jo. A, që vrava, nuk kam fat njetë unë jo. Nuk kam fat njetë unë. Jam e mallkume nga Zoti. Edhe Megi zgjun mo, bo dy javë, jo shoku, jo kari, jo pidhi, ngela si mutun. Ngela si byzqime. Nuk i bje minja njeriut për mu. Si bje kërkujt. Ikën, ikën. Ikën. Jam non grata. E di që do me thonë non grata? Non grata. Ah, Isha të vi të gjuni diçka. Kush do më bëj një dhuratë madhe, do t'ja shpërbej në natyrë ose në privat, si doni jo. Of njerëz, do vi dikush të gjuni diçka. Ah, që janë onën a me zi bona 3 euro, që janë me zi bona. A, do vre çuna. Tu lut si zagare, Adriano, do gjysh në e të lutem. lutu si qebanike. Moje more, moje Hajde, bre, more, diçka, hajde. moje more. Hajde përgjigjuni në gjë, o zemrat e mia, hajde në shpirt. Një kë keni bidhje në privat, një kë, një kë. Qa dritë sot, wow, super sexy. Au. Unë nuk, nuk kopjoj asnjëri, unë kam shumë kohë këtu, okej. Do iki, ke pidhë robët juaj të shkoj. Ku më do rroçka O njerëz, do viti kështu dy diçka, hajde. Ju lutam. Ju një nege. Super pirë, për Hajde, zotin. bre, hajde, gjuj një pistolet, Walk, nige, hajde. walk London. Walk London e pashe më bone follow, 1000 pikë zemër. Kam letra italiane, vin London unë zemër. Vi shpirt. Gjuj një E, këtë X, flasë më privat. pëlqej karin. Hajde. Unë kërkoj gjithë se s'kam lek, mua më duhen lek, okej. Jo bateria, jo nusja, jo vllai. E, kush do vi? Karim do Jo, vi. Bili, bujse. Nuk presim miq o zemra. Nuk kena miq apo jo. O njerëz, hajde, hajde, bëni lak, hajde, hajde, të marrim një lodë. Hec, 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 hec. Hajde të çuna Grupi gjuni në jo. 1000 pikë keni pidhin time. Ku shka më nëse gjynjë diçka? Mezi pres të ikin në aeroport tani. Gjëja e parë që bëj është vej parfuma, 7 parfuma këtu. Të lyem, të bëm me make-up-ët. Bëj sikur blej gjëra dhe s'blej mut, se janë shumë shtrenjta. Her trash. Mezi po pres. Her trash, her trash, her trash, her trash, her trash, her trash. Her trash. A, mo, do vish, po shkruaj ande, mos më shkruaj mua këtu. Ja se bëj shaka se Shiko kam në blerë komente, është jo ato këtu është gjëra në kam live blerë. time, shkoj andej. Hajde. Shkruaj këtu. Okej. O njerëz, do vi dikush të dy diçka. Ju lutem, hajde. Ta si kam shtri, jo. I thame shpejt e shpejt. Vetëm tu që e kam djersit. S'di si ti shtri. Po gjeta një pjastër në aeroport, du të shtri këto. Isha, zot. Hec, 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 hec. Hajde, grupi gjuni O njerëz, do vi dikush të dy diçka. Kam Ju djersit se lutem. s'punon të ajër kondicionuar, sot. Ka nevojë për pastrim filtri, do marr atë karin kur kthehem. Se di kur do kthehem, ky është problemi. E Hajde, marr kush ka atë tre lule, tre lule, tre lule, tre lule. Tre lule, ama do vi dikush të dy diçka Tre apo do lule, tre iki. lule, tre lule, tre lule, tre lule. Po, fola me call center, harxhova 10 euro. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Armand, dy lule, dy lule. faleminderit. Dy lule. Ama, ade, kush ka Po, dy jam lule në akoma, dy zemër, lule, jam dy lule, dy kocere. lule. Dy lule. Dy lule. Beb jam bo. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Dy lule. As lule s'keni. Dy lule, dy lule, dy lule. Ama dy lule janë, hajde. Dy lule. Nuk ka asnjë sot. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Dy lule, dy lule. Hajde bre dy lule janë o njerëz, hajde. Forca, forca, Asnjëri po, nuk po. do të gjuje. Dua lek, ka pa lek. Dy lule, dy lule, dy lule. E, këtë gozaku si që shtunë sot po ec. Dy lule, dy lule, dy lule, dy E, lule. karin pjesë, Po s'kan gjeni lek më ata. dy lule, ku jeni? Dy lule. O le afra gjedhojnë në mund, kanë zënë një lefta, Po hami të se të paguaj. Po po, sa herë lam unë, sikur e Mua lam. nuk më ndihmojnë asnjëri. Vite, pesë vjet. Okej. Unë s'kam lekë I dhe heq nuk më gjithë ndihmojnë. gjithë të gjithë. Nuk u vjen gjuna për mua, vjen gjuna për të tjerat që kanë lekë. Hami se po më del, kam dhe diellin fytyrën se ngela në bodrum e mbyllna. Nuk jam për të nejtë në Itali unë. Se di çfarë do Mua bëj nuk më me ndihmon jetën time. asnjëri. Po mbi të mirë takot. Rolexi, po normal zemra. Rolexi, 20 euro. Mua me Bangladesh. gjuj ai ke do. Hajde, Ai hajde, ke nuk hajde, do nuk hajde. gjuj. Okej, Po hajde. mua tek të morën në Dubai, ka. Kam dy unë. Një flori, gold edhe një jeshil. Hajde, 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 forca. Gjuni në gjo. Po, po, po. Jam e bo ato videon, po thot do kopjosh hapin. Faleminderit shumë për Ka këtë fjalë frikë të se do ka rujtë. kopju. Ta bëj herë, ta provokoje. Inshallah të më ndihmojë Zot, amin. Edhe të ndihmojnë Ka frikë se do gjithë njerëzit e acarohet. mirë. Fillu me më kopjuar. Unë tani e futën në live, unë nuk rri shumë, një dy orë, nuk nuk rri 24 orë unë në TikTok, se s'kam qef. Unë një orë, dy orë. Sardinia, thot kjo qyqë. Po. Kam kefteri këtu gjithë ditë. Hajde, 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 hajde. Nëse gjuan, gjuan, nëse nuk gjuan. Kush e ka një kë grupi? Një kë e keni follow zemrat e mia. Forca. Jam Grupi në një një kë fshat. keni follow. Business class me tha që jam business class. O çuna do vi dikush të gjej diçka apo goca. Ka hajde, gjash lek rruga. për rrugë, budallë jeti. Nuk jam, ja, ja. Forca, forca, Jam aty. forca. Sa ma lirë, aq ma mirë. Qa mirë më jam mërzitur se s'kam nuk Vetëm më mos bi gjuan. avioni. Vetëm një çun më ka Avion gjutur fare. sonte dy lek edhe kash. Vetëm 2 euro. Ç'a do bëj me 2 euro? unë? Forca, forca, hecim, hecim, hecim grupi. Po jam në një vend, nuk tregoj. Forca, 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 forca. Forca, forca, forca. Ai tapi me lule që Dua, që nuk dua, nuk dua. Uuu, e nxora pa dashje. Po po, e nxora pa dashje kurvën. S'ka me këtë lozë. Më falë, nxora pa dashje. Tapi me lule, A, dhe se janë çuna. gjë barbona. Jo, me lule, me lule, me lule, se janë barbona. E, varikare. Me lule, me lule, me lule. Se janë gjithë beqima, nuk shefa? Krejt lule. Po dua më isha të vi dikush të gjej diçka. Hajde. Hajde, hajde, njerëz bëni like. Kush ka Lule, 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 gjuni, lule, vetëm lule lule. është loja, hajde. Na ka ra Paktën ato fama, lule duhet me gjuni. bo një budallik. Duhet me gjetë një dashnu, ta fus tu me zor. Isha të vi dikush të gjej ndonjë Ka ra lule. fama keq Po fare. duan më. S'mund rriu me 200 veta, si ropqime. Lule, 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 lule. Hajde vre të gjuni ndonjë lule, ju Hajde me lutem. lule, forca. Hece me lule. O Mario, do gjysh ndonjë lule. Brekët, jo, jo, brekët si heqëm. Kush ka mundësi? Arroja. Lule, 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 maj virgjëritetin tim. Lule, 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 Hajde vre lule, çuna lule, goca. lule, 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 lule. A me se këto ditë s'kam qenë keq, po kam punu këto ditë. Nga 50 këtë ditë, apo që do bëj tash 40, 30, dje, dje s'kam qenë fare, kam hyrë vetëm darkë. O njerëz, unë Lule, dua lule, vetëm lule, gifta. lule, Okej. lule, qa do një qinë kë, Kush ka lule? Hajde, hajde, me zero do ri. Dashnora s'kam unë. O mund, më shive nonën, oj mund, oj mund. Jam në atë buzë shpirt. Aman me zemër më paguaj ato buzën, shi si kam ngel si bëzhime. Oj mund, shive, shive. Ato buzë si barbone jam o mund, kam zemër. Aman me shpirt. Faktet marr taksi o zemër, jam në ato buzë si bëzhime. Kush ka tre lule? Hajde, Oj, tre mund, lule. O me njerëz, ty po tre flas. lule. Oj mund. O më Aman me gjuni gjuni në gjus kam lule, ngel më rrugë, o hajde. shpirt. Asnjëri Qa nuk pas do. të gjon kjo shia, robt. Tre lule, tre lule, tre lule. O mund me ty e kam, moje. Jam në autobus i mut. Një ma. Hajde, dy lule, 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 dy lule. Gjuni më dy lule, qa ki? Jo, jo, nuk dua. Faleminderit, nuk Dy dua. lule, Veç dy më dua. lule nga po bredha, mund Unë gjyna nuk dua kjo të dal me shpirt. asnjëri. Unë dua të ri Për këtu të bëj zotin, ndaj lek. për hall inshallah. jam të ik. Inshallah të gjuni ndaj Për gifta. zotin. Për zotin. Ama në bus, shikon, ke pa në herë në autobus? A ke pa në herë në autobus? Të keqen unë ty, o shpirt. Në i gjotë modhe, të keqen unë ty. Të keqen unë ty, o zot. Të keqen unë ty, një lule, një lule, një lule, o shpirti im. Të keqen unë ty, të keqen unë ty. A, mua asnjë lule Të s'ka. keqen unë ty, o zot. Një lule, Po o zot. gjuni ndaj lule, më mos bëni kështu, hajde. Të shkon dhe autobusin, Atë çuna, goca. dhe gojen zemër. Zemër, mos fol kështu. Zemër. Do vi dikush të gjej diçka. Ama lule, moj lule janë lule. O shpirt, o zemër, o shpirt. Na jo ke galeria o zemër, e ti vete. Keq qenë ty o zot. Pa parë o shpirt, ke ty i kam shpresat. Të kam zemër. O Jepi zemër ke herë dysha, të kam më jetë o ndihmoni, gjuni shpirt, o diçka. zot. Ma shpëto ditën, aman. Asnjë lule s'keni. Ma shpëto ditën. Hajde për e të hajde, hajde sa Ma bani. shpëto ditën o zemra ime. E çmen autobusin o zemër. Jo me lule o zemër, o zemër, mos i qiro me lule o zemër. Po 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 po, po më fiku derën kjo mu. Ama në punë shkrepe i herë o zemër shkrepe. Shkrepe, zemër, shkrepe. A dhe çuna, goca, do vi dikush të gjyne, lule, ju lutam. O zemër, shkrepe, o zemër. Në e gjotë modhe, o zemër, mje. Në e gjotë modhe. Shkrepe, o zemër, të kam zemër. Ke ty i kam shpresat. Po ça më asnjë lule nuk e mora, vari kari. Shkrepe se kam ne screenin, o zemër. Aman o shpirt, më kam braktis gjithë, thënë që jam gocë e keqe, e kam llapën e gjatë. Aman o zemër, të lutem, më s'dive majtë roptun. Oj mun, oj mun, oj mun, mos më lasi mut e mun. Më lumturoj qiku i O, pra do vi dikush të gjujë na një lule, asnjë lule s'e mora. Ça janë ato njerëz që kam në live? Zemër të të bëjmë. Edhe ti s'ke lule. Oj mun, oj mun. Oj mun. Oj mun, kam zemër, të kam motër. O djall Tirone, do gjysh na e lule, do gjysh na e ge. Faleminderit shumë ashtu ditë. Kemi 3 vjet që njihemi. Bravo, bravo, bravo. Mos më lesi Kush është ai? O amo, faleminderit. Po të keqen unë ty oj mu. Thank you. O i do vdes, unë po më la kjo do vdes. Nuk kam asnjë shpëtim tjetër. E mun, sa e bukur jam, zoti madh, zoti më ruaj. Hajde bro. O Toti, faleminderit shumë. Po i mun, atë maj shpresë apo jo? Ja, do loj normale kjo, nuk do se do loj normale kjo. O muni, të maj shpresë apo jo me? Se jam tërbu una. O shpirt, jam tërbu. Oj, Allah ekber. Oj mun. Të lutem. Të maj shpresë apo jo? Hajde, tash kush ka mundësi gjuni diçka. Gjuni, nëse keni gift të gjuni na i gift, hajde. Faleminderit, grazie amore. Grazie tesoro, chi sei tu? Grazie amore. Ti voglio bene, buttami qualcosa di grande che sto male, sono in autobus. Oj mun, oj mun, të lutem, oj mun, unë ke ty kam shpresat. Jam në autobus, nuk më ke pa në herë. Hajde çuna goca, hajde me dhimoni, ju lutem, ju na. Aiutami, herë trash, herë trash, herë trash, herë trash, herë trash, herë trash. Oj mun, Shkrepe oj zemër. Hajde. Shkrepe se e ke Maria, të lutë Zot, faleminderit. Sono povera, amore, sono finiti i miei fondi. Herë trash. Thank you. Oj mun. Mos më thuj që hiku mune. Ka hik rob të shpi. Faleminderit shumë për lule. Na qiu nonën dhe kjo. Zote. Na qiu kurvën dhe kjo. Ku ti maj shpresat unë tani? Kush do me gjujë? Unë një herë në tre vjet gjumë. Balen, ju lutem, Kur me është gjujë diçka, hajde. Kur ka hongër një kar, zi, ça të bëj? Hajde vërë çuna goca Per gjujë diçka. favore, aiutami. Ho solo te, ti prego, aiutami. Matilde, ti prego, non c'ho più nessuno. Nessuno Boni mi një surprizë vuole. me të belle, ku s'kam lek fare. Qia rob, nuk u prek autobusi. Hajde, tre lule, tre lule, tre lule. Nuk u prek autobusi. Nga drita, shi sa të bardha duken nga drita. Po s'janë aq të bardha, janë, janë si të verdha janë. Maria, faleminderit, bravo. Kështu si të bardha. Tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, Matilda Dy aiutami. lule na duan, na duan. Tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre Një lule. diçka mo, hajde. Tre lule. Maria, faleminderit, vetëm E, jam alergjike, vetëm Alida di t'i bëj, se ajo ka durim e bo një nga një për ne. Ajo di t'i srollase, rrinë janë 10 orë me zbardh që të bësh. Bilaje. O njerëz, do vi dikush të gjujë diçka. 10 orë të rrish aty. Na avash avash e zbardh ajo. A, vre nuk vjen gjuna asnjëri për mua, qifsha motra. Më tha, hajde ke salloni, nuk shoh dot kështu, më tha mu, lot. I tash ja se më rregullon të tjerë. Inshallah të vi dikush të gjujt një balen, një galax, një pistolet, o zot, dëm pika spiti e ho, e ho vjika, e ho mija ora puj me kështu. Po tre muaj se ndroj edhe extension për na. Na kanë shpitore mëra spiti më. Hec, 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 gjuni, iku Matilde dhe kjo më lasi mu. Oli mëra dhules. Shia, rob sa ditë e zezë. Sot që kam nevojë për lekun. Mirë, jam mirë. Hajde, mo, perfeksionin nuk e Iri, kisha. o, ka thari, ha. Po, Kur rasti ka, oli mëra dhules e ka thari. Unë fala si kam o goca. Një gjosh Unë kur gjithë ditë kam pagu bërë 500-600 euro, një gjosh kur i ke Kam bërë falas. lavatrice, kam bërë Plus unë kam alergji që bëj, nuk mi leh dot të kolorusin kohë. Gjithë ditë isha. Mashtrueshme. Nuk ma lejnë dot të kolorusin se më djeg Ah, do koka. vi dikush të ju diçka, ju lumë. Po, flakë e kuqe. Në e ju e dini shumë mirë që unë s'kam lek. E kam shumë Okej. problem. As në as në plazh nuk e kam qenë Sa akoma, muaj as në majo, plazh nuk Klejdi, shkoj. hajde, pi gjuhën e. Unë s'kam lek as për pushim. Gjuni, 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 e pasha. Kur do shkoj në plazh nuk e di. Se di fare. Klejdi, forca, forca, forca. Pash, pash do gjë. Hecim, hecim, i shoh gjithë lajmet, nuk shprehem. Faleminderit për live. Forca. Hajde, u gupi gjumin e gjozën Mund të e gjujë mia. dikush diçka. Ëh? Pa të marrë në një që ka famë, jo në një që rri siguri që ditën TikTok, të lap, shatarke. Suada, suada, ti hanë karin, suada, suada, ka audiencë, gjithmonë, unë jam lojtar, pastaj unë bëj leko, zemra nuk rri siguri, si këto që ditën live si kurva. Tu përgoju robt. Unë jam për lek. Do vi dikush të gjujë diçka. Ëh? Hajde gjuni, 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 grupi, hajde ne. S'më do njeri, nuk më do njeri. Famën e kam zemra se kurvat e tjera rri me 50 veta. Me 30 veta, kështu që më hani karin. Forca grupi gjuni më në gjë, 1000 pikë do ju bëj follow. Nuk do më ushi njeri sot. ë? As një s'do më ushi sot, as një. As që sharot. Rrini pa ushi. Hajde të hapim me lojë me petlla. Apo në Dubai. Alfred, faleminderit. Dubai do iki mas këtij udhëtimit. Kur, kur më grefët kare mu të shkoj. Hajde me petlla, me petlla, me petlla. Ah, isha të vi dikush të gjujë ai. Me petlla. O njerëz. Kush ka Petlla, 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 grupi petulla. 30 pikë jam në grupi, hajde ne. Nuk hyni Rama për qamet me vra. Petulla, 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 petulla. Forza, petulla, petulla, Hajde, petulla, bre. petulla, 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 petulla. Petulla. Petulla, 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 petulla. Petulla, grupi hajde ne. Ama se petulla janë, s'keni petulla. Alfred, S'keni faleminderit. petulla. Ah, do vi dikush të gjujë këtë gift aty. Hajde. O më gjuni të paktën 5 petlla. Te, por që e kam këto që janë. unë. Hajde. Petulla, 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 grupi petulla. O zot. Petulla, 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 petulla. Kam që më ndalu me Charlotte Tilbury me u ly krejt. Po më duket se bëj figurë muti me u ly krejt nga fillimi në fund. Nuk e di çfarë do bëj. Hajde petulla, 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 petulla. Kush ka tre petlla? A njerëz të shi hajde, do vi dikush të gjujë diçka, asnjëri nuk do të Petulla, njerëz. petulla. Marok, sa isha në Marok. Marok. Pa lek prap. Tani isha në Marok. Alfred, Petulla, faleminderit petulla, për lule, po më duhen edhe petlla në këtë lojë. Petulla, petulla, Po, petulla. po, unë nuk jam si Albo do hajde, pillë se gjuni mos mi më çaj pikë, kare. klase privat. Po gjuni me petulla. Faleminderit për lule. Po petlla duhen, jo lule. Petëll. Petulla. Po, faleminderit për lule, po, këtë lojë është me petëll. Petulla, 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 petulla. Ore, do vi dikush të gjujë atë petëll. S'na do njeri. Qia, kena ra qetësi. Do të me shajt e një. Petulla, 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 po do të me shajt e një këto. A me se jam në autobus e të isha shtëpi. Unë ngrija në kom, boja në gjë. Po jam në Hajde autobus. vërë njerëz, hajde. Petulla, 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 petulla. Ester, faleminderit shumë. Petulla, Çfarë po petulla, bën? petulla. Faleminderit për live. Petulla. Po të pikë si kemi një petulla. Shiar, otra. Petulla grupi, që juni më një petull. Petulla, oh. Petulla, grupi, petulla. Petulla. Shiar, otra, qa po që. Petulla, grupi, petulla. Petulla. O njerëz, do viti kush të gjyj këtë gjithë aty. Një rrugë kam gjithsej. Sa kena bo, 36 minuta. Oleksa, na ke unë fare, Oleksa dhe ti. Kam dhe gjysë më rrugë. 20 minuta. Oleksa më ke harru fare, zemër, karikoj qikë dhe ti është shpirt. Hajde. Po dukesh mo ke live ime. Petulla, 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 më latë si qenë më latë. Asnjë s'më do mo. Asnjë. Keni harru kur ju maja me argetim e çdo gjë. Nuk flas privat. Po, me drejt po. O Anila. Ama, në goca më latë si mut. Si mut më latë. Si qenë më latë. As i s'keni për mu. As fjalë të mira, as lek. Qa jo du unë juve, bajla është. Petulla, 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 vazhdojmë me petulla. Vazhdojmë me petulla. Vazhdoni me petulla, grupe. Vazhdoni me petulla. Faleminderit shumë. Vazhdoni me petulla, grupe. Qa qesh ama. Apo vrerë. Petulla, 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 grupe. Po gjunja 10 peta që sharo. Si boni si barbona. O zot. Shelbani këtë mutit. Po të marrë të rreqe rradhën. Thu ju shfarroft zoti. Zagarte e mutit. Shjarot. Sa barbona kam pa këto ditë. Mamma mia. Mora në telefon call centerin mjes, pagujta lekë. 108 euro më shku në valixhet. Dy aviona. O njerëz, hajde, kush ka mund të bëjë diçka, hajde. Erdysh, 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 erdysh. Bën like. Erdysh. Nuk e çuna, ku hajde më gjuni në ege, hajde. Po gjuni më me erdysh, o zot. O zot. Gjuni më një lek, një galaxy, një tren. E kemi Një balen. Gjuni diçka njerëz, edhe unë dua gifta, ha, edhe unë dua lek, E kemi erdysh. Erdysh, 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 erdysh. Faleminderit për like, ju rujt zoti. Lek, sa më ke harru, ma lek. A do vërtet çuna, do vedi kush të gjejë diçka, e lutem. Kush ka Hajde, o njerëz, gjuni. Po gjuni më në gjozi. Hajde pa ku jeni. Ku jeni? Shka tre lule, tre lule. Të paktën gjuni lule, hajde. Nila, tre lule. Ah, se s'më do njeri, ja. Tre lule, tre lule, tre lule, tre lule. Faleminderit shumë. Edhe dy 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 lule më duhen. Kush ka dy lule gjuni? Okej, kush nuk ka gifta bëni like. Tre lule. Tre lule, tre lule. Tre lule, tre lule, tre lule. Qia, motër, mas lule. Tre lule. Hajde bre. Tre lule, tre lule, tre lule, tre lule. Tre lule. Atë qifsha kurvën e nonës. O çuna do vidi kush të gjejë diçka, hajde. Tre lule. O dhe çuna got, gjuni ege. Zot. O njerëz ju lutem. Zoti ju rimoft. Gjithë të vdekur, asnjë s'flet. Se s'flisja ju dhemb karja. Në qa adrese, mos po m'del. Në qa adrese. është vetëm, a? Se s'më del mua. O, sa gjumë do. E si pres të hypin avion të flej gjumë, knaqëm. Apo, me mbytha. Hajde grupi. Kush ka 1000 pikë do e bëj follow. Hajde mirë. Do viti kush të gjejë diçka, hajde, ju lutem. Shava sosim shnosh. O, vre, nuk kanë lek ato varikare. Hajde, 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 hajde. Nuk më do asnjëri varikare. Ma dole. Vetëm një çun ka gjuajtur sonte. I rujt Zoti, faleminderit shumë. A grupi gjuni në që. O hikin Durrës. Kesh O, Zot. Sa na na ti valixhës. No. Period. Kush ka ngec? Bytha ime? Po s'do gjumë tiqa. Tiqa më lodhme. Heci më kupi po gjuni më në gjo ku jeni gjuni. Kam ngeca? Apo më kam ngeca? A s'kam lëviz më? Po s'kam lëviz, s'kam fuqi. Apo. Hajde grupi gjuni, gjuni, gjuni. Po gjuni mos e u lodhe e që fsharot. Je barbona këtu. Marzalla se vjen një me lek. S'po do njeri, ja, mos e lokat. Fsharot. Me autobus, po. Si të shifsha, po Ja shtetit nuk është turp pa autobusi, vetëm në Shqipëri është turp. Oh, isha atë viti kush të gjejë diçka. Isha. Lodha. Na u tha zorra fakara. Qa është kjo më lodh? Po jam shumë. Qa është këtë? Unë se di qa është më Jo, po, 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 qa pjeve. Po, qa piqka. Po, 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 video. Po që të duhet të kuri unë, unë rri ku dua, që të duhet të kuri unë. Hajde, tre lule, tre lule, tre lule. Tre lule, tre lule. Unë rri ku dua unë. Tre Në lule, tre bunker, lule, tre lule. në fshat, në Selanik, ku dua shkoj. Nëse të duhet. Jemi gati të arrit. O gjuni më e sharro. Mua nuk më duen njerëz këtu të jam. Mua më duen në live, mua më duen gjitha. O çuna, do vi dikush të gjynë e hajde. Se pjeri bukur. Po pse e vura filtra sa marrë vesh? A, dhe pare gjynë diçka, hajde. Mua nuk më çaj hallin asnjëri. Okej, hajde. Hajde edhe ti ikse me çaj kare, mos fol për fytyrën tim se të kam qirë. Mos fillojnë tash të shani. S'kam ke fare, ik, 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 ik. Nëse nuk të pëlqen fytyra ime, ik, ik në tjetër live. Ik andej, na plasi kari. Të pëlqen, s'të pëlqen. Unë jam, mua më pëlqen gjitha. Dy lule, dy Faleminderit lule, për dy lulet lule, e dy lule. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Dy lule. Dy lule, Përshëndetje. dy lule. Ata nuk duan gocat e Dy mira, lule, edhe duan një, edhe gocat një, e edhe një, këqija. edhe një, edhe një, edhe një, edhe një. Edhe një, Po edhe ikë një, dhe edhe ti një, nuk shaj edhe një. njerëz kot. Të lutem. Edhe një. Unë. Kot nuk shaj. Unë shaj vetëm kur me shaj, dhe të prapë nuk më pëlqen. Ne gjithë rëpshima. Kush ka dy lule, hajde. Edhe i lule, edhe i lule, edhe i lule. Shqipëri, Shqipëri. Because I know I know where is the 13th. Çuna, gjuni, aviona, kush do me të taku Luana. Po i vinë Shqipëri. Yes. Yeah. Yeah, yeah, yeah. But the driver will come, I think. Shë e gjithë ujtë me autobus janë anglisë. Vetëm ju shqiptarët keni pordh. Yeah. Pordha gjithë. Thank you. Bye. Bye. Po gjuni më në gjo, o që albanikët se po vi Shqipëri, oj. Jam të arë Shqipëri gjuni. Po gjuni më në dyrësin të mutit. Allah, Allah. Dua gifta, o zot, do vi dikush të gjynë e ge. Ka shumë gifta në TikTok, me pak, me shumë. Asnjëri nuk do. Hajde ne kush po do. Vjen gjyna asnjëri Nuk më jam njëri po qeshja. Kush do më japi buzëqeshje sot? Kjo është e dyta kjo. S'jam tu unë. Ha me gopi gjunin e gjonjës. Shiaro. O njerëz, kush ka mundësi gjynë diçka dhe bëni like, hajde. Po gjuni më në dhuratë se do vdisni, o mut se jam për rrugë, haj panin edhe unë. Shanonën. Sharop, s'kam shoqni unë. Kam gjithë bir kurva. Klysh kurva, gjithë rrokqima, eles. S'kam lek me blej panine, o eles. Gjujna i gjotë blej panine, se jam rrugës, jam, jam në autobus jam, atë keqen. Ali po të qaja vëllë nga. Do thë ka ngel Suada pa lek. Kara Suada. Unë po iki 6 Po motor çuna do vi dikush të gjynë diçka, hajde, ju lutem. Atë çuna. Barbon të mutit. Se mos ju vete menja që jam të vdek, ë? Se mos ju vete menja që po marr fund, se do ju shi kurvën. Po iki me pushime. Në autobus jam, është autobusi terminalit kë. Nga Milano Centrale, stacioni të çon në terminal, në aeroport. Mos kujtoni se e kam ngel pa bukur, o pshima, o Elsa, o shpirt, o Barbona. Po kështu do me bo me ju si Barbona, o Elsa do gjush në gjë se po vdes. Bej panile, o zemër, se po isha ka s'ka plek. A pa për. O Elsa, gjuj një mi pik bej, bej panile, o shpirt. Shjarop. Kam qef me bo si milionere, po kur Njerëz, s'jam. hajde, kush ka mundësi të gjynë diçka dhe O Elsa. Hajde, gjynë e ge. Që mora fund, mos thoni mora fund, mos i 100 euro, se dje 30 kë kam po 150 euro, kam hy vetëm dark. Dje, e- edhe më Hajde, dhe bre në njerëz, hajde, do vi dikush të Mos gjynë 100 e ge, euro, t'ja hajde. fusi 100 me njonit në gjuhë direkt 10 kë, 20 Ali kë. po t'jes vazhdo një malake, në O Elsa të lutem, o Elsa. O Elsa po të lutem, o Elsa, po të lutem, mos më bë ta ul veten. I ta bëj bllokta se kjo vetëm mallkon kjo. Kjo ndyrësina. Ka që dje të mallku, kujto se s'lexoj unë. Hajde ërdysh, ërdysh, o Elsa. Ke një javë që s'po gjunë mo, o Elsa, që kemi gru? Hello, hello. I thon një jetë, jo një ditë, plasi bëha. Nesër mund të des. Unë shemët pallati ku jam, më vjen ai tërmet. Më shtyp në makinë. Sot në Milano, në orën 7 e gjysmë mjesit, se doli këtu në TikTok më doli. 7 e gjysmë në zona San Siro, ku është stadiumi, një burr 50 vjeç ishte tu pi kafe në lokal. Si europqima që pini kafe lokal. Një çun 22 vjeç shkoi nga mrapa, i futi 20 thika në kurriz. Është gati të vdek ky burri. 20 thika në kurriz nga mrapa, edhe nuk e njifte. Nuk e njifte, ishte person me probleme kështu psikiatrike, për zotin. 20 goditje i dha, me thik nga mrapa. Gati në vdekje është. Nuk e njifte fare. Imagjinoni. Mund të vijë vdekja kur nuk e pret. Jo në San Siro, Milano. Ku është stadiumi? Për zotin, e më doli shpar në TikTok. Merë. Italia është Italia. Ka zak, shqiptar, po edhe italian, italian të vrasës. Keni shqiptari, e, këto zezakët, këto të vrasin se këto janë çmendur, janë smur, janë gango kështu. Kurse italianët, po të vrau italiani është se është me smunje mendore, me depresion. Kështu janë këto italianë, dhe njoh mirë, po. Janë smur, të ikën pinë, të vrasin këto. A, më kap interneti, a? Më po fola kot. A gjuni na gjo që fsharot. Keq me dhe mua bet ju jam unë, rëpqima. Nëse s'kam kef të të shaj ik tash mos A më shaj se s'ka fare. bare, që janë, Nëse nuk të pëlqen, shko hiu në Ka dy. qenë garonto. Allah, Allah. Hajde se do Ti, zbres pra, tani, ja, do ju lej si përshëndetje. mu, do ju lej, mu si mu, do ju lej, ah. Do më hyj shefi tani, osh, do ju lej si mu. Aha, tashi do më hyj shefi. Tashi. Oho, arrita, ja, ja aeroporti, u, mashallah. Tani më hani kafe. Tani, check-in a hasta la vista. Bye bye. Ku do shkoj unë, hajtë merrem vesh me këto kara tani. Tani jo e mirë, po kur të arri. Po jo them tani po pata internet do hyj natën. Nga ora 2-3 natës. Nuk gjuan fare 2-3 as ti, natës, si ka diçka të mundësi. tillë, Po qa keni që nuk do të maksimum gjuaj as 4, ti? nuk e di. Qa keni? Kush është pa gjumë presi, inshallah do kemi internet. Po bari kare. Inshallah do zoti. Do zoti kam internet. A, që do më shto bëjmë? shumë antiqa. Gjuni se ika. Ali, do gjysh një balen, do Gjuni se gjysh ika në ju ege. la si mut. Kam Do lek fare, pendoheni. maro. Do gjysh diçka të lutem. Afrim, do gjysh në ege, o Afrim, hajde, o njerëz një në ege. Ju lutem. Baby, your love. Ja, rob, qa barbona. Një shumë. Uy, qa barbona. Uy, ju që të mutit. Tu kopilat e mutit. Zagarët. Gythqimat. Tu mos glifshit nesër. No, tonë shakarin. Po që Tua marrë gjitha. Nuk e di kush të gjy në ege, Arritëm, hajde. ika, ciao, adios.